Kemi ardhur në dyqanin e Pinokut në Itali. Pinoku, siç e dini, është krijesë italiane letrare. Edhe do fusim këtë gjën këtu. Do ja fusim ke koka Pinokut. Në Shqipëri e përdorin Pinokun si ofendim, për shembull i thoni politikani ose dikujt që gënjen si Pinok, por në fakt politikanëve nuk do të thush Pinok sepse i amniston, se Pinoku është naive, është krijesë naive, gënjente nga budalliku, kurse politikanët gënjen nga qefi. Sa e vështirë që e kam e futë këtë. E kam futë i herë, po që kamera fik. Sa merë. Do më detyrojnë me e blek, të pas dhe kur marrën.